teatrin e televizionit stran. Me tu atrokidet e publikut jurojmë mirë se ardhje në Duplex. Kjo është një shfaqje pa skenar. Aktorët dhe skeni provizojnë gjithë skata. Dhe gjojmë vetë fillim në historit dhe atë që urdhëroju në kufje. Sonja dhe Zotrin, për para jush vjen Cumi. Si jeni? Mirë mbrëma, Cupi. Mirë mbrëma, Turjan, mirë mbrëma të gjithëve. Shisa i bukur është publiku sot. Shumë të bukur, po. Dua një duar të kide për venën e vetë. Hajde, fort, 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 fort. Bravo. Faleminderit, okay. Faleminderit që na keni ardhur. Hajde, mirë se ju gjetëm, oj, Cupi. Dëgjoni. O, Cup, ti dhe Egi keni një vajzë 20 vjeçare, e cila ka një problem, por nuk ju a thot. Ju vjeni të shqetësuar shumë, sepse ajo ka bërë... Qa bërë, mërë? E kupton veti. Nga ato? Nga ato ka bërë. Zeza. Okej, në regull. Mirë, okej. Ka bërë proçk. Sigurisht. Wow, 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 kulmi. Wow, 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 kulmi. Kuar, wow, kulmi. Ai zesa, ai zesa, ai zesa, ai zesa, ai zesa. Egi! Ja kam. Egi! U çfarë gjeti? U çfarë gjeti? U çfarë gjeti? Çfarë gjeti? Çfarë gjeti? U zesa. Po ti që kemi? Po më luan më dja, po më luan. Si po të ljumena me ti këpik, ti pas hik për lesh. Aty afer, aty afer. Ke hik për qime, aty afer leshit? Ka mundësi? Qa ka me? O zoti madh, o zoti madh, o zoti madh, në shpëto vajzën. Se qa ka gota? O zoti madh, në shpëto vajzën. Vajza. Qa ka gota, moj? Vajza, vajza. Êshtë fryrë. Është fryr vajza. Është fryr gota e. E zeza, po, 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 po. Po në base i shkojt në bajmi, është fryr barku. Por e që mëndur, është fryr vajza, po të them, ka një javë, rria ty, nuk fle, nuk ha, nuk pi, nuk ka orec. Flet, flet gjithko, se me ka flet ajo në telefon. Ike Selena, po dhe e të ftof. I ke prasysh të atrinë dhe sotën, rritë dhe një 5 mjesit papë, ati e shkuj një fusën i pache ati pasi. I ka rasisa e pache e të mume, edhe është të ongur deri në ty. A ka mundësi se nuk është kjo po të temë. Po kush është, pra, ha? Kush është? Ha, kush është? Kja ka gota të të mua, betë, ka të punë grashë, ma? Plasës. Kja, u se bëshkja? E zisa, e zisa, e zisa. Se besoj do që do bëhemi gjyshë, rësat, ti më shpirë, do bëhesh gjyshë, unë gjyshë, ua. Sa bukur ti ngëllon kështë në gjyshë. Me këm këtë rathume, se le nëmë. Idiot, unë të kam tratuar, po të vajza. Ti mu pra, se po më të rëgohë të. Po të vajza, a ka mundësi. Vajza, Cupi, Cupi, duhet i gjinekolog, seriosisht. Ka mundur janë. Duhet i gjinekolog të verifikoj atë që thuat aty. Ma gjenjë, të lutem. Ok, zonja e Zotrin, gjinekologu më i famshëm i Shqipëris, a i është me origjin nga Shijaku. Vjen Julian Deda. Se u gjeta mi sieni si galut. Leri këto tani, shumë mirë jemi. Po qa, por e se po mluan koka, po mluan.
arsye më çfarë ka? Çfarë kemi? Kam thirrur kam hall shumë të madh. Po, ascensori më ti nuk pronda ascensori, ascensori. Po, ascensori që thosë doktore i ka kone vet. Po, ka kone vet. Si jagu me ascensor. Mirë. Edhe mirë që e thrit atë që ashtu që që rregullon ascensorin. Ascensorin, po, ka shiagu pse. Rrohet pak tani. Se ka hyp në shiag, fat ton jep të për Tiranë. Mu, çon për Tiranë. Edhe e lash aty ashet, urdhësiesh pa veti. Doktor. Çaka. Po luaj mend. Ti? Po migën trurin. Shtriu, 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 shtriu. Hap, ça. Ça, ça. Jo, jo un, jo un. Mos u shqetëso. Jo. Mos u shqetëso. Sa vjeç je? Sa vjeç je? 45. S'ka problem. Mamaja ime kur me polli mua që 47. Nuk ka problem. Po jo, jo, jo. Unu. Hajde të shisësh pa piti, se vajti ora shumë. Tu të fol. Falto. Vajti dor. Ajo ora. Urdo. Jam ginekolog pra. Po, po, e drejtë ne. Ku ta bëj? Kaçi. Jam shumë mirë. Ta heqse më një pikë krahu. Shumë mirë bën. Hajde mi dil tem. Doktor, jam shumë mirë. A fal, fal, je shta, nuk je ti shtatzar. Jo, jo, a dhe fal, nuk je ti shtatzar. Jo. Ne tre veta jemi këtu. Unë jam shtriu ti. Shtriu ti. Shtriu, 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 shtriu. Shtriu, shtriu. Çfarë po ti më çaj? Çfarë? Çaj të pomë, vëlla. Si je tu burri 44 vjeç shtriu hapsalën. Po pse po çajm u komutine? Qetësoni më, për çfarë? Doktor, do të sjellë një punë. Hajde tu. A ka ndonjë shtatzar të thosë? Jam, jam. Unë jam otorinolaringolog. Ja të lutem, një sekundë se të sqaroj. Po. Thjesht dua të di. Po. Ta shohësh pak këtë? Po. Është tazan apo jo? Çfarë bën më? O doktor, çfarë bën më? Ah, o. O. Ha më doktor. Të them është të gënjej. Të them nuk është të gënjej, prap? Është pak. Është pak. Si është pak, na ilumino pak se s'dim ne. Domthon. Domthon. Fal, fal pak, fal pak. Prit, prit. Alo? Ua? Një sekundë, plasën urat në shiak? Erda, erda, i sekundë. Fali se du shkojt në shiak, erda, mbajni këtë, mbajni forte, d'akord? Mirë, falem derit. E, takzoni, gocë është. Gocë! Nuk është koha për të festuar. Nuk është koha për të festuar. Më dëgjoni pak, uleni muzikën. Atere, lutem. Egi, mere karigen dhe vëre në qëndër skenës. Vajza, vajza juaj është të zanë. Tak zoni. Tani problemi është që unë i njotë gjitha ta që shoqërohet ajo. O? Dakord? Dhe do i sjedh një nga një këtu. Egi i ke jashtë, shko meri me radhë, mertë parin. Mertë parin e glejnë. Dhe të balafaqohen me prindrit. Ju mamat i keni prajer fajet. Unë nuk kam asi fajet. Po, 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 po. Po ti si baba, se nuk fole me vajzën. Mbas me, mbas me. Mbas me. Mbas me je. Qek e këtë mo. Se kushe? Vajza ju me këtë? Shqe vë surati ka këj? Për këtë gocës ma bala, këj që e që mlet legët, më falj, falj. Na, na, na. Se ti më nova këtë më në. Pra që thash pëse për më kapje për vishë, më legët më jam. Ma bala, ma bala, ma bala. I pagove që i këvonë në lapë. Hajt, ndjes, ndjes, s'ka që jo. Ma bala. O Beret, shpejto, gjej tjetrin po tem, se po presun. Po preti, e? Pisjan, në situatat tila vajzat ka nevoj për suport psikologik. Un? Ja, do vi i dyti, do vi i dyti, do vi i dyti. Si kalohë, mirë? Qa bërë, dhe, mirë? Ullu. Qa ka nënë me Lali? Ti! Urdra, folë se për shofte. Këtu ti, këtu! Urdra. Ti! Unë qa ka me zonjë? Ha, ti, ti! Qa thotë me? Po më kur dush. Hikante se jathe vetë. Këtu ti. A vetë, s'ka me dorë t'shka të vishtë aty. Ka me dorë ti. Mua? Kujdes ti. Ju kërkojnë ndjesë. Ti, të më shgarëvisës mua, do të shgarëvisë unë ty. Ti. Ju kërkojnë ndjesë mi se të shi. Edhe, Eliona, i me bi, keni fjedur të dy. Se me qatë ki që ka në flimë shpish bashkë.
bashk. Po këtë, kush do ta mbaj? Këtë. Ta mbaj kush do mbaj? Çfarë ka bërë? Atë fash, mi atë fash. Atë fash mos e lej gocën të flej me kshu shoqesh, se këto një herë në vit që vrin, të ndrojnë bajnë. Qëtë i boja, qëtë i boja. Një herë në vit, qëtë i boja. Një sekundë se e kuptova, e kuptova. Një sekundë që të soni. Shiko, me thënë drejtën dhe unë e kisha për erë të parë. E kisha për erë të parë. Ti, për erë të parë në shenjë, zotë të të? Një sekundë të ashi. Ishe hera parë, me thënë drejtën, sepse ato ngjitësit që depilojnë të dhimbin shpirt, duke kisha punën e erë. Kur mi ka grisë ajo me Lali, miku copa Leshit, ka dhimb pulpa. A e keni për këtë depilimin? Jo, mërë, Eliona, shtatzan. Qa shtatzan imi? Shtatzan. Shumë imërë të suksese njëtë. Suksese di unë, po ti, ka fjetur me ty, ti ke... Me mua? Ke gisht ti në këtë mes? Kam gishte? Po? Kam i gishtet du t'a heqmi, budalajqe. Por e ti se s'po më merë veshmo, s'do shta jeti babaj. Babaj fëmijës, jeti... Po jo me vajzë t'i kire nga bim, mua koma s'ngarë, ora biologike të bëjmë nërë. Til pri ashta, til pri ashta. Pasaj... I këti përse s'prek me dorë. Se nuk vjen për të qarë se kështë e bardhën, i... Di pra... Po këtë u prata erda, njëra. Po pëse për tëtë kodës i smerna veshu, zoraxhi. Spurdjak, hajde, nëzirën e erë kalami. Ik, ik, ik. Alban, një djali milioneri, një babaj miljarder. Për ty çdo probleme ka një zgjidhje dhe zgjidhja gjithmonë është në Shqipër. Kushtë se po mluan truri, more, kushtë. Ullu. Na ilumino. Ullu. Ha njerë. Erdha me vrapë, sa mori Eliona në telefon, erdha me vrapë dhe se përkuptoj të ashtë që ka ndohë të ashtë, më thoni si shpuna. Të ashtë njerë si fillim ma tregoni ishe vërtet apo shaka? Dy viza. Po mirë me në ndirë dhe i 50 euro dhe hajtë. Viza të kuqe ma dje. Jo, të kuqe, jo se na ullë. Por e ti, pjasi sytë këtu. Mu e ishë në tomë, thëtë. Unë këto dy vizat. Ti, ti, i gjithi ti. E ku e di ti? Po ja, flasim vetë faktet. Oke, gjo, nuk ka nëjë problem. Mendojmë, gjitho probleme ka një zidje. E kuptonë? E para, unë kam disa arsye personale, familjare, që... Stop! Kam unë zjedhin, jo ti zjedhin. Ti do martohesh me ti me bi. Si një e një që bëjnë dy. Shko, do martohesh se zbënë, se unë kam ndër familje, kam një mbiemër, kam një reputacion. Edhe ti do ta marrësh... Dhe gjojnë se ku. Kam një problem familjar, që nuk më lejon të martohesh me vajzën tuaj. Qa problemi ke? Jam i martuar me dy fëmijë. Me gjitha të qdo... Po turp kesh! Maskara! Po si e mërë këtë ti mërë? Turp unë që jam i martuar? Po sigurisht më! Ke i martuar për vete? Turp dhe ti! Unë jam i martuar për vete, po s'kam kom rezervë! Na e pra zidhjen! Na e zidhjen! Qdo problem e ka një zidhje, dy gjo? Po. E marë atë sin unë për siper. Po, po. Në qofë se është vajzë fëmija qdo lindi, të dërë në logaritë e saj 2 milion euro. Direkt, që ditën që është vajzë, pap. Në që se është vajzë, 2 milion e 100 euro. Ty do të bëjë një foristra. Durat, ju vezojnë një zidhë një plajsh, ku ty dojë trapi. Trapi figurativiste, s'kemi trap, trap ka ky. Dhe ju bëjë një vilë bregjetare. Në që se ambinjak, të dyja shifrat bashkojnë dhe durat të qëndrojnë. Vetëm në një rethan, nuk ju apa si lek. Cilën? Nëse... Nëse nuk është të zanë dhe kjo, të dy vizat janë kotë dhe mi keni bërë shumë për të ma futur. Jo, jo, vajza është të zanë. Se në atë rast, unë hakmerim. Jo, jo, vajza është të zanë. Tashi, edhe në qofë se vajza nuk është të zanë, ti do shkosht të e dhomë, tashi. Pa. O e lë me barë ti tashi atë. Në këtë moment... O, do t'a lëmë t'a një të... Jo, jo, jo... Në këmbë! Hajde të trashkohesh, të trashkohesh, Albano. Një duart e kjitje për dhëndri më të ri në familje. Albano qëndronë në skemë. Egi dhe Cubi largohen.
Urime, Albano, urime. Faleminderit, faleminderit për familjen, faleminderit. Na merre këtë test, merre se duhet. Na. Haj. Acere, acere. Mi mbrëma, mi mbrëma. Si kaluat, mirë? Si jemi. Atere, ajde Julin sken, ajde Julin sken. Po, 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 po! Më digjoni pak me vëmendje të dy. Jemi në një spital, jeni të urgjenca e Nën Terezës, dhe të më ka një detaj. Ti Albano je pacient i varfër, ndërko Juli ti je një pacient i pasur, okej? Okay? Jeni të dy me dhimbje të tmerrshme. Të tmerrshme, nuk ju prek njëri me dorë. Kjo është situata. Vendosuni të dy. Ate mërë varfanjak mërë, i marum. Si pa buks. Oh! Oh! Po sa më zëmbë? O, vdiqe. Vdiqe. Unë vdiqe më shumë se ty mërë. Vdiqe jam pangrën. Unë vdiqe se kam homë shumë. Sa të dhemë ty mërë? Më dhemë gjdo gjithë përveç gishti të vogël, këmës në djastë. Vetëm kysë më zëmbë, s'kam gjithë. Lupë si ti, më dhemë edhe i gishti se... I rashë skrivanis me gishti në vogël, të këku një shpirt më dhimët. Më falë, ku i tire? Skrivanis, së punës, së zyrës, zyrës time. Se punon në zyrë? Oh, si, mu kam zyrë, mu kam... Jam pronar buildingu gjëra, kështu. Kam një 17 kompani. Qa kem? Hiq. Po tja, kje zyrë ti? Kam. Ku e kem? Po shlanës, atë. Po shruës, jo po shlanës, po shlanës. Oh. O, më falë ti, o, zoti i pasur. O, zoti oligark. Ku se soli këtu në spital? Taksi jam, herdo me taksi. Më la mu, edhe iku me grun. Si, të mori gruan dhe iku me gruan tënde taksi? Jo, mërba ishte me grun e vetë në taksi, mori dhe mu iku me grun e vetë, mund vetë shpunga me gruan time. A, kuptoj, o, sa më të... O, a ka njeri këtu mërë këtë spital, mërë qa poshë? Andrea, i eroja i spitalit, mos i lërë pacientët të largohen. E, o, njësha, qa bani mu? Si, unë eroja jam o tu. Drejt vajnë e duan me shini ullur tu? Po nga dridhe, hajtë, unë ka marrë të shumë nga tuberkulozin më shkri, po ti na jetë, në qonë... Ja, ja, i pa qef. Na fut në dhe, direkt. Po qa, pesi doktorët? Me ku janë të doktorët? Doktorët, po doktorët janë në greve, vla. U zinë me i pacient edhe... E goditja i pacienti edhe ka ndalë të një orë në greve. Po mos u mërzisni, do vinë, do u vizitojnë, po deshet në agjenci funerale, njofu njerin, vjen me se po. Jo, rola, jo, s'kemi nevojë, mos s'kemi të vdek, jemi keq, mos s'kemi të vdek. Noi 2000 lekë po kini kështu në të vogël. Po ikot e shisë të tadhash në i pejka tje. Po s'kaj, po s'kaj mëse i thyeni, mo pa ha. Ik mërë mutë, o mutë. Qa iku? Iku mërë qërë, t'ja plekat, janë bo shumë, o baj. Po pse përzurëm, se kësha janë 1200 lekë, t'ja jepja mu. Po jo, rola, se janë bo shumë, që nga dera 2000 lekë, nga robe, nga degenerun. Nga degenerun, tjerës. Më falë se, po ka përcej pak etikën se nuk njemi dhe shumë, o zoti i pasur, po së më duke është fort i rjepur këshu nga gjendja. Më të shi, unë i rjepur së jam, morti zoti i varfër, po së më kam gjitha të kompani. Po mirë më dëgjo, gjitho kompani që ke, gjitho lek që ke, pëse s'bë një spital të voglë këshu, high tech? E kam. Ta kesh për vete. Kam një rjetë me 5 spitale, të mijat. Ke 5 spitale të tuat? Po. Po qa do këtu? Me ashtrejtë, vlajeti. Da të rjetë, po, 300 euro vetëm e të pa mjeku. As me të prejkë me dorë, vetëm qef, shu, 300 euro. Jo, vla, 300 euro, mjeku, 400 euro, grafia, 2500 euro, skaneri, hiko, vlaj. Masaj, leo të lerin, masaj, bu, 800 euro nata, të merë. Dëgjo, më falë se që parë mora kurajon që ta shkelja paketikën, zotë i pasur, po, tani po marë guzimi që ta dhjesë fare. Po pse si ullat o të shmimet mërbur? Kër e di që janë ka shtrejnë, pse e rip një populli? Aman mërbur. Ja, vjen dita ke nevoj, vetë si singelesh. Vjen një spital me mua që mba e ra qënë, kam 8 me dit pa ullarë. Qa ke mërë? Dica, më jam keq, më jam keq, më marro, dica, më. Qa ke, ku të dhëmë? Më dhëmë gjithë. Na, ndim njeri, oh! Ndim, help! Ajuto! Voisja, malaka! Hau duzu ko aja! Oh, diqam, oh! Qa kem? Om
dhe të mërë, më vdicë. Dëgjo, po ku e ke spitali, të qëtë e spitali, jo, po të të vizitojnë ata, po të marë vlajnë e kra, vetëm ku e kemë. Jo, më që mdo më qësh atje, më së... A marë më, për merë urgjensë në telefon, më së vdicë. Beda, më vdicë. Alo, ambulanca? Ju lutem, jemi këtu në spital, hajde nga tërgoni doktor, ju lutem. E, pse më se kam këshu nga kjo, po. Gjo thot ambulanca, nuk vim do të spital, se po të morën prapa, ty do të qëmë, thot. Parë më dhejtë, këtime, qa erdhe këtu je, se mirën se erdhe... Unë me ambulancë, qa të vje? Si? Me ambulancë? Po. Si? Edhe qa të langë këtu e? Po, erdha isha me gjithë gruan, erdhe ambulancëa me la, mori gruan iku. A i këtë në vetë e... Jo, me gruan ti me iku, me la, se ti e duke vdekur, më sa që të bime, ty sa që gjitëm ti nga mrapa. Amar, mos më qoha tje, se te privati njëso janë. Këto mjekë që janë këtu, janë edhe atje. Këto këtu janë atje, amon. Aman bëj dërman, aman, ooooh! Qa dërman dhe të bëj mori papër, mu dëgjo mori... Ja, dalje të kërkoj vlajt, mu zhjinë nëjtë sop tub, se am dhe së murë për vete, se u zdishtet. Të gjinë një tub... O, ti djali, qa e do tubin, mu dhe? Po të të fry në bis, që s'kam që në pitu... Kjo të gjitha, qovni të ty, qovni të ty... E shku dhe në urgjente të fry në bytë dhe të shmeshtë... Publicitet rikëtemi pas pak! Unik të jenë sëri së teatrin e TV Klan me duart në kitë dhe publikut presim Julian Tetën! Julian Hema Turian, Hema Turian. Më diqo me vëmëndje. Ka në një nga Berati këtu? Ka ardhur koha... Ka në një nga prit... O, Turian, pas ke njësa nga Berati, mo. Kush është nga Berati? Si përshtet të qële pjesit e tu? Një duart në kitë dhe për gjithë Berati që nga ka në ardhur. Nga manga e lep! Edhe një duart në kitë dhe për gjithë Shkodranët. Ka në Shkodranë? Ja, dalon, dijo. Ka ardhur koha të bësh prift. Qa të bëhet prift? Prift. E, prift. Më dijo, aty të anës derës ke atë elementin që të bëm prift, ke një copë që të bëm prift aty. Ndërko në mes, tavolinën e mesit bëhe si ato faltoret, ato të rëfimit. Më kupton? Aty i ke. Shifë se duhet jetë aty. E gjete? Okej, bravo. E gjita, mu e gjita. Pelerina e priftit. Ju lutëm regjia në qëndër të skenës do bëjmë atë të rëfimit dhe Juli do jetë prifti që pret njërës të ndryshem që do rëfehen. Jemi gati turi. Atere Juli më pak tritat, prifti është gati për të bërë punën e vetë, ndërkohë në sfond dua një muzik hyjnore. Zoti ju bekojo, hoftë. O, Julit, lutem, po, merë dhe një karike për ata që do vinë të... Ata letrin! A, se je prit, të tejojnë të gjërat. Ja, një sekund, lutem, Turian. Hemohora! Atere, jemi në kishën e dom Jul Gjergjdetës, i cili në këtë mesh, bas meshe kur bëhet ajo, ka ardhur të pres njërës ndryshëm cilët do rëfehen. Oke? Egi, ti e një hero i korave të luftës, por ke bërë një mëkat të vogël. Val një birim, pse hapni këtë qadrën? Po presim që të festojmë ditën e verës, sa na kanë thënë është shtyrë prej shiut. Edhe jemi kështu. Ulu birë, se s'kemi kohë për budallallë. Që? O, lë! Atë, fol, birim. Kam më gatuar. Po pse, birim? Zotit do të fal, birim, trego. E kam... Qke bërë? Atë, në vitet 99, do me thënë 1999, Për gjatë luftës e Kosovës, pa? Strahova janë dy refugjatë. Të shkret. Shqiptarë të Kosovës?
nuk është, po nuk është mëkat, kjo është një gjë shumë e mirë dhe duhet lavdëru. U. A. Pritoa, prit. Prit. Pritoa. O pres. Siç po thosha, i strahova dhe i mora secilit nga 20.000 lekë vjetra për çdo natë që flinin te shtëpia ime. Po mirë, ky është një mëkat i vogël, por Zoti është i madh dhe do ta falë këtë mëkat të vogël. Gjithsesi ti i ke strehu. U. A? Më shumë ke falura? Të kam falur, nuk ka problem. Faleminderit. S'ka gjë. Shko në paqë, biri. Faleminderit. A, më falë se harrova. A ti them atyre që kanë mbaruar lufta? Largo, o Zot. O Zot, fali këto njerëz. Cupi, ti ke një përvojë të keqe dashurie për të rrëfyer. Pse qan bia ime? Ndihem shumë keq. Po çfarë kemi bia ime? Mirë ti merë, Zoti, bi. Ne që jemi këtu, jemi legena. A i është në krahë të ëngjëve tani? Po mirë që vdi që atë, po edhe fjallër të fundi që më tha, ishin të të mërshme. Po qëfar të tha? Ha? Ha? Më tha që më ka tratuar me qindra herë. Përdo? Më ka tratuar me qindra herë. O, e të mërshme. Po, e di që është të mërshme. Pra ndaj edhe e brava. E meritoj. Turjan, mos më sill njerëz që janë për burg. Albano, ti çka e ke që ka dorë, po ti nuk je gati dhe ka përcesh. A, si galove që a bonë, mire? Urdhëro, biri. Një gjo. Më kam një problem shumë më për koka e mojë. Më ka hyrë gruaja në rrugë të keqe, vëllai, nuk di çfarë më bë. Ka hyrë gruaja në rrugë të keqe? Po, se çfarë ka bërë? Ka filluar lu mi le gjithë lekët e rrogës time, rrogën e saj mbi xhoz. Xhozi është mëkat biri im. Kështu që nuk është mëkati jot, është mëkati i asaj, kështu që ik ti dhe sill gruan drefe. Dakor? Nuk e sjell dot gruan më burr, po se më vjen e zorta, s'do më flish tash. Ashi ajo e ka bërë mëkatin. Po dëgjoj. Nga që dukemi për hatar të kalamajve, them ta falë sarade, për zotin, ta falë, për zotin, më për tja falë sarade. Shumë mirë, shumë mirë. Ha, ta falë, falë, falë. Falem dirë. Falur qo. Falem dirë, falem dirë. Visjan, ti kje të rastuar. Patër si e rëpt. Më falë patër, rëpë të botrat, se ka për dhe botë djall, qëtë. Djallë, djallë. Po? Hajde vetëm, lëri rëpë në shpi. Po, rëpë vetëm. Êshtë intime kjo. E? Aha. Ka më ka tu, të është, se ka për dhe botë qëtë. Po? Birim, folë. Folë, birim. Mjafton të të vi keqë dhe ti është penduar, pra të që po, këtë. Po, rëpë. Rëve! Po, se të cëllë të është, unë kam të rastu dashnoret, edhe kam të rastu rëpë me komëshien. Edhe... është një mëkat, biri. Sa? është mëkat. Po, pra, di që është mëkat. Ke ngrën të gjela tjetërës. Po, sërse jam shumë besimtar rëpë, po, kam qef, të më thonë që si të shu, se unë jam aksioner të zoti, se kam qef gjitha të njerës parajsë. Birim. Edhe kështu. Po mirë, ky është një mëkat, po këtë mund të ta falë Perëndia përderisa ti, e ke kuptuar gabimin. Po, por dua të di sa herë e ke tradhtuar gruan. Po letër si s'ka rëndësi rop tash. Po ka shumë rëndësi sepse për çdo mëkat
këndohet një herë Ave Maria. Për çdo mëkat neve lutemi. Po dua të di sa herë ke trajtuar. Po Leo zika tash letësh. A do tregosh sa herë ke trajtuar apo jo? O ti padër se ka marrë murrëfis, ka marrë muhabet shërca. Pesat bot. Leli, hajt, ju rujt zoti, hajt, fali. Kush është? Kush është? Unë që ishë parë 2 sekunda shë. Hamo se me të shme. Ndë... E di më është shme nga... Shkolla të e gjeta në kazino lare... Mi është lupi qësë, ka fillu i jetë shu sa më varë fare, pa qa letër do apet, lupë poker, lupë blackjack, lupë rullet. O, djallë, edhe njerë, që thash, kam katuar gruaja, jo ti, që ose do si gruan, lajmë katër të ti, ke kaqë të njerë. Du shumë, du t'a falë, më da, du t'a falë. Du t'a falë, po, o, falë, o, si edhe të shimë, vje keqë. Ta falë, du t'a falë. Po, mi falë ikë, pra, të shimë, na të shmënde. Falem deri, na falë. Vje keqë të shimë? Na falë, na falë, na falë. Na ngritë ne, he, vat! O, zotë. Andrea, rastësia të ka bërë të bësh gjëra që nuk do doje t'i bëje. U shje? Më falë atë se kam katuar si dreqi atë. O, birë, mos i përmend të fjalë në shpinë e Zotit. Që janë të dreqi? Që janë këto? A i gjon gjitha, rëthe, që ke bërë? Po, qëfar kam bërë më atë, ja? Shkova i ditë e shpia e të dashurës? Po? Ajo nuk ishte në shtëpi, ishte shoqja e vetë. Po? Prita, nuk po vinte. Filloj shiu, me gjyma shiu. Pas ke qenë me datë 14. Prit, nuk erdi. Gela vetëm atë shoqen edhe... Bëm seks bashkë pas taj matë. Po mirë, deri diku, nuk ka ndo një gjë. Seksi për njerës është birim. Po prit matë, se kam një histori tjetër matë. Më mori i shok një radhe, kishë lenë malësia në makina në malësit madhe. Ika da i shoku. Ika në malësit madhe atë, ishte qarë goma, filloj shiu, nuk e ndruam dot, gelim në makinë të dyme që ishte shi me gjyma, edhe të dyme atë shokun, oqe. Djali, a do ike se përna fillon e shi këtu? Po. Lezë e shion kisht jetë. Kush je? Kush me ndo një gja? Po qërë do më zëmë qëmën dhe mërë? Kalon shpim peng, në kishtë e marë shtadet mirë me fajte, kalon shpim peng, shkoj i latë gjitha kasino. O djalosh, e kam një zidhje, ti je katolik apo jo? Po hëmër shqyqymën a një zidhje, dhe për këtë punë e prift nërë dhe. Po, katolik. Pse s'bësh musliman? Pse shko të Elvis Naci, mëllaj? Ik të Elvis Naci. Falj, si do më dimoj të bërët nga katolik musliman në lënjet bijozit grua? Jo, mos do të dimoj, po iko qaj drasat Elvis Naci se pëshmen e mund! Iko dha! Iko po më shtik! Dika, qaj amë ramë se pëshmen! Ika se pëshmen dimoj, një të atë përkine për Julin, për kripti më trendin që arë mëllim, një të atë përkine dhe për bisin që e të duam. Por, jo, mos ikte, mos Po, iki, kjarova. Falenderit, Turjan. Hajde, lërgo. Dhe në skenë duat vi Eliona. Hajde, Eliona. Hajde, Eliona. Zvish, do më thët, ti në qëtë të skenës, Eliona. Po, qa qënë ka bërë këtu? E, ule pak, ule, se erdhe ti dhe LBT Lëvizja jo. Okej. Okej. Me erdi rasti të tregoj që jam dhe gosë për shpi dhe punëtore. Shumë ngrien tavolina, ca erë vjen ti? Hajde, a kaq, se nuk gjem burë me kaq, pa hajde, ule atët. Po mirë. Ule tavolinën, thjesht ule tavolinën. Më gjo me vëmëndë tani. Kesh presoj t'ja dalë me këtë tavolinë. E unë dot. E unë dot. Besoj, papa. Po si su s'duku që asë njeri nga skena, më qa bura shë jeni, si su vjen zorë më vëmë. Po kjo i reshtit par njerë që po. Të lam vetët gjithë të po. Më të gjohë me vëmëndje tani. Tani, kjo shpia ku je aktualisht, kjo dupleksi, nuk është i yti. O? është dupleksi i një të dashurit tëndë. Oke?
Por të dashur, i dashur yt ka ca specifika. Nuk është si dashurit normal që janë pak skifter në raport me ty. Ky është më i brisht, pra shqiponja e tij këtu. Okay. Dhe më në fund ai pranoi që të të sjellë te shtëpia e vet, sepse nuk i ka prindrit në shtëpi. Okej, okay, jam të shtëpia ti, unë do të jetë shtëpia ti dhe, dhe do vish bashkë me të. Tani ta fuz dhe atë në sken. Unë po them, në fakt nuk po e prezantoj fare, sa po të apet dera, do shpërthej salla, kështu që i dashur Elionës mund të ysh në sken. Zoja dhe Zotrin, Oshi! Oshi në duple! Mirë dhëma! Mirë dhëma, si... Oshi, kjo është era jote e parë, në kuptim, në gjitha kuptimet e fjales. Edhe po, shë kemi vënë në krah për herën e parë. Po. Ti je çun i babit dhe i mamit dhe sot ke marrë guximin e ke sjellë të dashur në shtëpinë tënde. Imagjino me ditë ai çka kam futur, na kupton, më heq mu direkt ka shtëpia. Hajde mos shpirt, hajde. Zemër. Zemër. Hajde. I. Aqish. I sigurt që nuk ka njerë në shtëpi apo jo? Jo, jo, kam morë në eja 4 shok me vete, do nga shofin kështë për qimë, po vetëm ne dyri si pas ka tjerë, një që me ti si? Ha, morë, ha. Po se kom halin aty, po... Ku e ke halin? Zemër, ha, që të cunë pak. Ka më rrim qashu. Ajde ullu pak. Rria qashu, që më rrim. Zemër, ha. Ajde ullu pak. Se kom ati rrim. Ku e ke halin më shpirt? Po s'kam bo në eka këto pisliqet. Dhe së që kom një këshu si urth, si tip urthi. Ua, hajde më shpirë se ta të regoj unë, hajde. Do ma të regosh tije? Të mësoj unë pra. Po më thërë se e kishën e ti për herë të pare. A më zemër se taj gjëra i kam ditur dhe kam suar. Qar fleti ti që ke po pedagoge. Zemër. Pas ke njësë me leksione. I, a ka mundë si mos aprishësh atmosferën. Po, ke drejt, ke drejt, ke drejt. Shika, ta shpjegaj unë të të pse? Po më zemër tani, po shkriptoj pra, vasa, vasa e tisën, në bonën e muzikur me qenë. Shika, në fillim, zemër, vëm ujin të zihet. Pastaj kur zihet ujin, hedhi makaronat. Hedhi makaronat, ha? Dhe pastaj, ke parasysh si bën ai uji kur zihet? Ke parasysh? Po pra, po, e bukur është, e bukur kjo e makaronave. Po qa lidhe ka kjo me atë që po them mund të shi? Po hama shpirt ma dhe ti si bën, po talë me ty që dali turbi, po bëja pak shaka. Hej, zot, ma. Po moris dhe ti qaf shmu. Po zemër, disi është puna... A ikim ke krevati, ma mjese, atje sikur lëshohem unë, sikur... Shqyqyr! Sikur të shmenem unë atje. Shqyqyr që dole, hajtë. Et ke krevati, hetë. Hajtë! Jo, ose e di që ke priti, e priti. Kishim pina i gjo, apim në gjo. Olci, ha tani, nuk kemi kohë, kemi thjesht një orë kohë për të ndejtur dhe duhet ta shfrytëzojmë te krevati dhe shfrytëzojmë. Zgjidhje ti si ke parasysh që ti e ke sjell palenë babit në shtëpi. Zemër të lutem. Të gjithë njohim të tatë. A mund ta shfrytëzojmë këtë orën tonë të dashurisë te krevati? Po kam frikë se sa njeh plakun tim si është timi. Po si është, ha, si është. A ti si është plaku im? Ka i lloj zhapi ku mtru që i lëviz her mas here. Shu, e ne po ja dha ti truni. Zemër. Dhe ikime? Hajde. Ullë si babës! Ullë si babës! Qa kam? Ullë si! O zemër, qa ka? E horëm. Baba ullë si! Se mora? Kështë e këtë? Ullë si babës! O zemër, zjo! A tash i lëvizi zhapiku. Kushtë është? Êshtë plakë. Basi i obës! O, mi më plakë, së më sush babinë dhe duhet trëmë, është i oti është. Am qafsh mua do më qifesh, më qafsh mu më qifu. Seriozisht e keti? Aman, aman, aman. Seriozisht e keti? Aman, aman, aman. Po, që hajdu dhe jam më të shimë, aman, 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 aman. Ullë si babës! Më sekund, më sekund! Ullë si! O! Hajde, hajde! Hajde, që kemi? Që kemi? Asi gjore? Hajde, baba! Ullë si baba! Që kemi sot, mirë? Mirë? Që kemi po sot shpik të? Mirë? Se po shtatësat më abderën? Se po shtatësat më abderën? Ishat... Isha të mësu! Si, si, a ka këput kokën mamës vetë. Edhe e fisë e kështu, isha të mësu! Si, sëjde, që ishë të mësu? S'po shof libra këtu? S'po shof libra këtu? Po ti ke gjellë të betlatë më rollë si? Qa ke pësu ti?
Po kam bok thes, babo, kam bok thes. Ke bok thes? Kam bok thes. Vitalisht. Jo, jo, kam bok thes aty ke rruga Durrësit që zbret poshtë për qendër. Ja, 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 dhe mora vesh. E, falis. Çka kamë? Çka kamë se s'ka gjë pse delenë? Jo, jo, pip. Po çka ja vart, po çuça. Ka një era grua këtu, era femër. Jo, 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 jo. Jo, jo, fal, fal. Si? Kam pi shisha mrome kur pjerd më era ente. Si era çfarë? Një si ente fëtë boronic. Oh, pa, pa ndaj. Po se nga që i nam sumër, pa, pa, pa femër. Oh, fal, është era mamit, është era parfumit mamit. Po mami sa to, mami ka 50 vjet që i ka i nga shpjemër, pap, si ka ngejt era këtu. Këtë gjoj shkejti të shi. Shek. Se mos m'ke bon e fes surpriz për ti t'indje. I ki si e babës në i loj me ski. Për zotin veç po gjvesha vet, babës, se ti e t'niqës. A, babë. O, që se ku ka, si vjetë, vjen një, herë. U që qa struci. Qumë! Ngije me kokën ti. A, mar baba. O, qi babës. O, qi babës. E ku gjeti vajzë? A, e di shpia që e këtu e për i këthani jam të daja. He? Ne po bëni mësime to, gjatë që i gjeti. Shumë bukur. Shumë mirë mësimet. Kënajsi që... Mirë mësimet, mirë. Gjatë Juli ishte kënajsi, unë jam e dashura e Olcit. O, vdek, shishala, kush e dashura kujte? Dashura kujte? Kujte? Shoqe, shoqe, shoqe... Se s'është dashnore jo të kjo? Jo, jo. E dashura. Jo, jo, shoqe, shoqe, që e dashura. Ta më daje një menjen, pra! Daje një menjen! Ulu, jo, ulu atje, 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 atje. Ulu, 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 ulu! Ka më lërë, s'ka fajtë atje, a njefët. Ulu! A njefët se njefët e ti. Hajde, hajde. I hape mirë ato. Se baba i kam su për mëndsh. Opa, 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 opa. Me që su kënoj që a unë të pak të kënoj që t'ja stiku e babo. Po, ti vajzë, qëfar bërni këtu me djalin tim? Po ta një si qdo të dashuruar që jemi, një qiftiri të dashuruar që të besoj që nuk do nga e mërni të përkesh që të rinim pak të këshpia. Qa fletë, ma si të da marë përkeshën? O, vdek, shauza. Që që filloj me kënu quni? Sa e mirë që... E, sa e mirë që qike këshus, nuk di farë mirë ajë qik nejë për shemë. Gjerë, po! E mërë gotës e qika ta mëmë gotësa. Po, po. Ure, është me, po i leviz Zhapiku të ashi, kujtes. Kujtes! Të ashi, o Zhapiku o Hardhuca? E tukto, shiko, të ashi, ju jeni një klasë, apo jo? Pa. Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Kemi nga një vit që jemi të ashi, a përdojnë një masa mrojtëse, ju ludhëm, ta dim ne, ta dim, ta dim. Po, pa tjetë që... Si së përdojnë gja, pëse që të nge që të sonu ne? Po, po, përdojnë. Qëm ka gjithë, përdojnë, bravo, shumë, shumë. A është në i qiki sakt këtë djali, ma është godet në shenjë, është si baba i vetë, do më thëmë? Ti se nje babë në vetë, po të pysë është... Na burën siklet me këtë pyti në gjatë gjithë. Olci, nuk më banë në ujë pilafi. Mosu ver, mosu ver, mosu ver, siklet se ne në apsu me këto situatë. Eja, e të pëshu dhjerë. Babo se na e ke pru këtu, ha? Anjo! Olci, ardu. Pale, prate shi! Tjetoj më ratë! Qo këtu ti me mu, halë këtu ti! Kjo është e dashura ime, qo halë i ge! O, si halë mërë babë. U rritë Hardhuca. O, i bërtet babës në sytë dashnores ti? U bërë i burë ti? Dile foli. A mi dile foli, a mi bjeri ti! U bërë i burë ti? U bërë i burë ti? Por, po, po! O të okë zë baba të rëma! Më shqyru që ju poni! Të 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 të... Poni ba, në falë pak se kena i mua betë familjarë. A ke... A ke... Falë, ke mamë ti? Ke mamë ti? Olëci! Hale këtu me babën, që do të fërri babës jërë? Mje për 10 milek t'i gjenë hotel të rrimë për qefin të. Nuk bëhet. Pse? Ja, nuk bëhet, për 10 milek, a jenë të rezi, unë kam punu gjithi me 10 milek, a jenë të rezi. Edhe jërë, 10 milek për shumë në hotel, po. Jebi babës 2 milek për kafit, ju lejë shpinë.
Këto janë ndo të ilorë të kërikur në të mdek. Këtë duat të kinja sëmër të fort. Olti, dire nga bëhe kafe. Publicitet, rikëthemi, pas pak. Këtë duat të nga ekran, të përklam. Kur i kryen sërish të suflet të ndëruar mish në skenë të Albano dhe Elionën. E si ton femër të bëjmë vetëm çokoladë. Atere, Albano, je një profesor me gradë shkencore në... Në qëfar? Në lituanisht. Okej. Kje kur kështu ti? Lituanisht. Ndërkohë, Eliona, ju jeni të martuar. Dije, moj Eliona, më digjon vetëm ti, tani nuk më digjon Albano. Okej. Unë jam di lituanisht, di shqip. Dije, moj Eliona, ke kaluar natën më pasionante të jetës tënde. Ab. Ytë shosh, e filloj në 7 mbas dite dhe kam baruar pun me ty në orën 6 të mëngjezit. Nata më e bukur e jetës tënde, që kur je martuar. Pa dyshim, pa. Tani jemi në mëngjes, sa po jeni zjuar, e imagino vetë që ka ndodhur. Okej. Shfjert, si e zemër, si u gëvive ti. Mirë, mirë. Shiko zemër, po mendoja për mëngjesin. Na i paso që këtë favorinë, zemër. Shfjert, e, si do të ti bëj vezët, kësho të rahura, apo si? Ti të më bësh vezët mua? Po jo shpirti, bëj unë vezët ty. Zemër, më beson, me atë të mbrëmshmen, jo vetëm që do t'i bëj vezët, por nuk, që të të themë në t'i mëzimër, aman, më shuaj një kureshti, ku e gjithë më shpirë gjitha të fuqi, gjitha të pasion, gjitha të dëshirë që kishë më brëmëzot. Ka shumë të pëlqehu? Po talësht i tani, po talësht. Të pëlqehu dje, të shtypi treni dje. Të mbytë Titaniku dje, pëltuq në fundë, i fute një gjiro dhe në parajzë dhe erë dhe ta kove në një nga të parajzë dhe të shonë ata, shatar dhe parajzës. Menin në i paker nga jetë ata Michael Jackson, ata Justin Bieber, apo shka vdek akoma. Lesi i vdekur është i sojësh. O, zemër. E rëndësish me është u kënaqe, my crazy little bitch. U kënaqe se. Më bron një që atë të dalisht ashtu, zemër. I di, I made you. Nëjse. Ishte dhe fresk, ishte lezet. O zemër, po a e vurere pikturat, lampadari, dhe vurere, a? Po e vurere zemër, të bëjtë pomba unë jam 120 kg, drejtë palati, unë lampadari. Me thënë të drejtën, si mbrëm asë një herë s'ka qenë, asë një natë, që kur jemi martuar, me thënë të drejtën, a? A shua? Pa, unë mendoj që duhet të bëjmë pak më shpesh, si thua. Unë mendoj që, shiko, ishte okej. Okej, po talë, është okej, zemër. E dipse, the best is yet to come. Ju nuk keni para zgjë akoma. Okej. Shikosh kur të filloj reformat agrare unë këte nga poshtë. Por nuk e di djep se kësha qikë si fresk. Fresk? E. Qa ke? Pika mua dhe ty bashk. Jo, më pika ty pse mua? Jo, ty mua. Dritaren. Qa ka dritare? E kemi haruar hapur. Do na këtë gjuar komshit. Mos e diskuto. Do na këtë në gjuar komshit. E të mërshme. Po ti ke ulleritu si Inva Mula. Ua. Gjithë palatet do këtë gjuar. Ua, e të mërshme. Na ka të gjuar nasi me telin, moj komshit. Më lafazanët e palatit, moj. Po, zotë Alvan, u flishëm, nuk dalë të shkallë. Po, djetë të bëje. Juli, ti e komshiu dy kadë më poshtë, ke dëgjuar ca zhurma interesante dhe poeton nga cila shtëpi kanë ardhur. Nuk dalë dot në shkallë, nuk dalë dot më sa. Nuk del dot në shkallë. Unë zgjat. Mirëma. Mirdita. Mirëmëngjes. A mirëmëngjes, po hasë. Si jeni mirë? Si kalove? Mirë jeni mirë? Mirë, faleminderit. Si jeni? Mirë, faleminderit. Se mos kam ardhur çik herët, ha? Ha, jo. Është ora 7:20, jo. Është herët, nuk është herët. Se ju kur flini? Pa shkuar ora 1 natës nuk flen. Falni pak. Flen në orën 1 natës. Fal. Çfarë shkruajt aty? Jo, asgjë. Po bëj një dezeracion për diçka dhe po mbaj ca shënime. Çfarë po bën? Dezeracion për diçka. Ëh. Ëh. Jo, po. Te i gjen aty e kam aty afër dezeracionin.
Ju si kaluat? Mbrëm sot deri tash? Po mirë kaluam, mirë. Çfarë do? Me çfarë do? Do një çifar kosi, vaj ulir, çfarë do? Çfarë do? Ah, pse e provoni vet fare në kosit ju, ha? Ne. Ha. Po. Ne kosin po e po po, kemi dhe dy bek, bëjmë dhe gjalpin vet. If you know what I mean. Pas kanë dy bek, bëjmë gjalp kos, if you know what I mean. Shumë mirë, shumë mirë. Bravo, bravo. Unë them drejtën, jam këtu sot sepse ju gatuani vet apo jo? Po. Bravo, po. Bravo, bravo. Këtë, shu, Eliona është mjestre pastave dhe risotove, merë mjellën. Lere, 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 më zemër. O, ti se ke ide në Albano si i bën krudo. E kam dëgjuar, e kam dëgjuar. I qanë, po të them, dje, ka bërë një oktapod, e marinova unë mire mirë, dhe e përplasin e tavë, dhe e disi doli apo jo, kam lëpir gishtat gjithë natën e që shishme ishte. Lëpir gishtat saj, lëpir dhe të mitë, i përqeho oktapod. Ja pas ka plasur oktapodin në tavë. Jo, qënë ka lëpir gjithë në anën. Falë pak të lirëm, edhe ky. Valë, se më bërët me si shkurios, qëfar për shënonë? Po, kam një dezinfekcion pra për të mbrojtur këtu të higjene, të drejtoria higjene, se kam aty sa delë aty. Më falë, unë kam dëgjuar ca, le themi ca zhurma mbrën, mos keni qenë juve? Ne? Po, se desha t'ju përgëzoj. Së shë vërtet, ne ja. Dikimi, sa përmbaroj fevziu, fjetëm gjumë direkt. Më vjen keq, po nuk është absolutisht e vërtet. Po mbrëm, ka qenë e premte, nuk, nese, gjithsesi, kam përshtypjen që... E shojmë rritas me tim në Klan Plus. Kam përshtypjen që po më gënjeni. Jo, ju s'keni bërë as i zhurmë mbrëm, ju s'keni bërë as i zhurmë mbrëm nga këtu brënda. Jo, ne zhurmë, jo, kemi bërë, jemi sinqertë, por dha unë 2-3 herë, po kjo që që që. Jo. Nuk që e zhurmë e tilë me nërprerje të shkurtra, tër, që e me gjatë, tër, op, ec, një, e, dy, hop, ma dishe, hop, u, a ishit ju apo jo? Jo. A ishit ju apo jo? Jo, më zemërtua jo? Jo. Më falë, ti nga të gjove, ti e tre kate më poshtë. A, nuk të mjaftoj unë. Atër po... Visjan, ti nuk ke nevoj për hetim. Një mur të ndanë me qiftin. Një sekundë. Atere do vikom shiu që jeton gjitur me ju ta verifikoj. Po, ti se mos shef në një herë ti, vetëm... Jakshu. O, më falë, harroa kom shiu në. O, vi... Urdole. Ajde, E! Pas ga ardhë për vizit ke shpia Titanit, e, u bisha! Me thonë drejden, shogu im, s'kam pas respekt kur erdhët me banu këtu, po ta shi vlaj, respekti nga këtu është... E, do më thonë, me Leonit që shtrëngoj dorën të dyve, po vetëm njonit mundet. Respekte. Prem dhe, po, se di për shtarë për në oronit. I shtrëngon... Kishe i not, kapte ca nota, të djefësha i në vamullën. E... E, jo, më letë shofë dhe... Iva mula. O, plak, jo shako, se ishim të paneshen. Bërtit shako, kënej, dilë të kërë. Fëp, mbi shako, në plak. Ngrej volumin shako, shiko, se isha me vjerën. Audiencë më e lartë se shako o gja. Shiko, ka që kam kërë për vizit, ka ikë një javë dhe isha vetë me vjerën. E shkreta. Dhe keni vërë që kësikletë, se isha unë, ishit ju, vjera më shifë mu, unë. E këtër, plak, ka kalu i siklet si... Vjerës i shkon goja lëvi. Qaj të thonë? Shiko, nga njeriu zbulon forca brenda vetes. Jo njeriu, ti je Zeus o plak, qa njeriu jetë, në shkisha pa njerë. Njeriu zbulon forca brenda vetes, se nuk e di që i ka pasur. Ovisian, urdo, Ovisian, e po ti se ti pas këtë gjuar, se unë këta kujtoj se unë si kam të gjuar, po unë i kam veshët, ha, si e bënd të atë, ha, ha, si, ha, si e bënim, bedhe njërë si e bënim, dhe është, ha, në më shikë lekët shpet, në më lekët, 100.000 lekët shpet, mo, si e unë bë drejqi, se jeton me i cun këj, edhe i kam thënë që janë ashu, edhe këj e bënd të gjurëmën, ha, be prap, A i pa i a i, okej, do t'ja përstë, okej. U zbulua për zotin, u zbulua. E, i pas ke qënë. Komu, se jam me grunë. Pa.
Ulu, ma, ulu atje, ulu. Ulu atje, ulu. Fal, po, asirë se kini gjukë të tingun. Ja. S'keni... Wuuu! As tës, s'keni gjukë mu asirë që shumë? Ja, ja. Oh, stop! Qo, qo? Qa kam? Bëjt e njështë që bre kur ule. Qo, bëjt e njështë të lutem kur ule. Për konfirmim. Po mbyllat të dritarën e bajs kur dhije më, po mbyllat. E pasere duhet mbyllu dritarët se kom shqitja kurios. I largojmë ka skena Albanon, Julin dhe Elionon, vetëm Visjani, qëndro këtu Visjan. Qëndro Visjan. Më papësim kolegë. Një mbrava, si jeni publiku, jeni më të mirë. Visjan, Visjan, më të qopa, më të qopa. E mirë, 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 më të qopa. Një duar të për vetën dhe për kutë. Edhe për i shokun tim ke lagjet. Shaka. Atere, do të vi një shok, jo kjo i lagjes, i cili ka ardhë presë largu. Qo? Okay? Më të gjonë? Po. Ka ardhë një shok i vjetë presë largu. Ti e di që ne miqë i respektojmë, i kemi si zot. Tradit më? Tejkën bërë Albania. Tejkën bërë Albania. Dhe duhet ma mbash në pëllëm dorëbës. Se ketë qartë? Më varë ca peshon plakse. Peshon ca, po ti mbaj në kërtimi figurativ të fjales. Okay. Zonja dhe zotrin, miku i Visjanit, nuk po e prezentoja sa të, li të hapë derën vetë. Ka ardhën nga largë. Shpakasafi! Ku je mërë sinat, mërë shpirti? Ku je mërë plak? Sa pasë të shumër? Qa va tre? Fikë si shpati. Në mirë? Ku je mërë? Qa ke mërë? E, bëjë shaka se në humorista këte i Shqipëria, për e, se këna lonë në mërë. Ku je mërë? Si ke shku, më shna? Ue! Qa va? Sa që ke shkurtu? Sa vënove sot për të armë, për të pritëm shumë. Qa bërë? Rruga, ustimet, koncertet. Mirë? Po, në mori malë, më bërë. Po, që ke bërë? Ku je? Ku... Qëto tjeta, qëto në dashtënore, dhe e zinë gjigante? Dashtënore të mirë, më s'ka fare. Hajde, hajde, hajde ke shokë. Si s'ka fare, më. Ti e si Ricky Martin i Shqipëris për plak. Vetëm se si e shu. S'ka. Se Ricky është këshu. Dhe u mendova që së është ashtu dhe doli kështë. Ha? Krizë e madhe, qohë. Qa? Krizë për femër. Krizë për femër? Pse më të? Qohë. Djevë, qohë nga gjumi, kur shofë njërën ati? Po, shumë bukur. Ku është kriza këtu? Ku është krizë nërvorë? Ha? Para dy avës, isha në Suedi. Në Suedi? Bravo. Në koncert. Njofa njërën ati. Bëm ashtu dhe rindjes. Bravo. Kur zjovas. Edhe i tjetër, dopjo, domina, jek e jek. Kam rënd, kam rënd. Halal? Jo, pas ke rënd shumë fakt, në abite. Unë për herë të fundit kam shku me njërë 2002-shin për plak, që e të të falë? Një sekundë se më abite. Kena qenë më mirë, kena qenë më mirë. Su e di, thot, unë për herë të fundit kam shku në Levan, që e të falë? Ishtë ti të botën, me femra po, për qa ke rënd? Kena qenë më mirë. Ki qenë më mirë? Ska rëndësiven. Po ne të shkretët më vlajqi. S'kemi qenë kur mirë, se ti nga 8 në ditë, jemi dobë, thot. Visjan, diqo, unë them që... Unë them që... Unë them që shpatin të anëzirës një shëtitje. Po, hajde, shiko. Shift Tiranën, se Lali Eri ka bërë gjëra shumë bukur. Po, pra, se s'kam qenë motë. Ja, ka bërë këto vizat jeshil verde, këshu. Ja, shumë këshu. Si ki pa, nasi shtetë plak, shisa bukur. Bëj foto këtu, bëj foto këto vizat. Êshtë lezet, shumë, ka ndëshu Tirana. Qatë mungon? Shpati, pa pritur, të zunë nevojat fiziologike. Ku të shkojmë banjë ose nevojë me bërë? Plak, po, a keni banjë një ashtetit? Pse e mani për Shqipërimë? Shukni në herë dhe anë emër, plak. Po, e mësë banjë në bërë. Hajde, hajde, se e gjemë. Juli, i e polit pak që fli. Hajde, i e sekundë, se e shera parë që vikë tu për vetën në qëndër, plak. Ku di gjonë ku ka banjë? Prit, prit, ku të ikë më, prit i e... Shiko, rikë tu, rikë tu. Mos të visë. Po, pse le visë për punë? Ku ka banjë, se është sindrom, kur kap njonin, kap dhe tjetër. Si kalove? Maje! O, ja të pysin policin. Mirë, a talëshoj unë se kjuta maj. Ku është banjo? Ku është banjo? Je, dojnë. Ku është banjo? Banjo. Banjo, e? Rini, maqdori, vini me dhitë këtu, e? E nga për trejnë. Banjo, ku është? Banjo, ku është? Me le? Qa të më? Jo, desha edhe unë me shku në banjë, me thonë drejtën. Edhe ti? Parëm qonë banjë. Po si zdi, ti a je këtu ti?
Sera part që shkon qendër. Do të çon banjë. Hajde, ma bëj foto me shpatin e lemë, banjë, vaj vaj, maj, maj, maj. Maj, maj, maj. Policia. Ma bëj foto. Ma bëj foto. Vllai. O shefo. O banjë më shko. Po hiçi më durt aty tash. E vetëm i çik i çik shpejt, lutem, se e se po shkepe, po shkepe. Se po del dhe fotoja e lëngshme. Po ta na bëj këtu atë shpatë. Ore banjë, a do më ardha po? Alo. Aha, hajde. Ulu. Ulu, na bëj del atë na bëj foto më shpatë. Ulu shpatë, shpatë. O shefo. Hajde bëja foto novis. Bëja pra foto, bëja foto. A vash se ta mazja të policët e librasht. A jetë të dalë foto me te apo? Dhe me kësikura kam kap shpatit. O shefo, bo foto bo. Prit, prit, tash i prit. Këtë mrapsh. Sikur e kam kap shpatit. Flak, po pse po bëni ka shumë foto me shpatin më? Tash po du me bëj kalendar për vjerë vjeshtë. E ke bë 12 foto apo ka edhe një se janë 12 muaj? I kam bëj, kam bëj. Tash. Doni banjo? Po, s'ka banjo publik. S'ka. Ha, lutem më bur, lutem, e s'ka. S'ka. Hajde më bur, lutem një banjo. E, fal, vetë. O shpat, a mos e kam i gjo fiksim me ty. Ata fusi shpull. Ha? Ja, s'ka. Bëj saka. Bëj saka. O, bëj saka. Ej, qëtë bomë, qëtë bomë! Në lesin asurë me maje, lavashirë dorë! O shpat, boja ty këtë cepi liro u plak, se... Shiko, do të qëj një lokal, vazhdo liro, do të qëj lokal, fantastik, është i cunë, o shpat! Po, kishe lullë natyre, por pse po ke plakat? Shiko, do të qoj shoku ke lokal, është i lokal shumë lezeshëm. Qa vin njerës shu, i siel këtu. Njëf dhe përnar, e shumë i mirë, do ham mirë, do bëshu. A është larkë? Jo më këtu, është ja këtu. Prit, ecë, erdëm. Albano, je pronari lokalit, shumë i apasionuar pas muzikës. A u puthëm ne kërë të akume? Po. A të puthëm? Sa të kishë marë mali, u? Si e një vajnë. Kërë e gjigan, ka ardhi kushëriri im, është kërtar. Koleg. Qfar këtë, këshen në vaj? Sa për atmosferë. Kjo është miku. Shpati, gëzojmë. Yli. Sa për mërë. Mirë, si keni ka nërë. Nga shpia si keni pasu. Mirë dhe ne falem derit. Shqyrë zotit. Êshtë yli, është artist. Qa të shërbej në i gjëvlaj shpejt e shpejt? Pash është zogu. Kushte se jam... Ju duke si zogu, për s'ka në gjo. Kushte si zogu? Var i leshtë. Jo, unë jam yli. Shiko, të lutëm, që të nga si edhësh në gjo se ka ardhë nga jashtë? Qëfar t'ju doje barda zëmër? Shpati është këntarë, është artistë. E di e kemi kojë, e mi kolegë. O? Po. Se u merem dhe vetë pak me muzikë. Jo pak, po gogja shumë. Sidomos të diaspore në gjera. Dhe ti shpati lë pak për të dëshiruar në notat lartë që Për shumë latë këngën, do të bëj magji, moj mane, po të i kështi, moj mane. Mund të i kështë zjatë pak ato, në të rabje. Do të bëj magji, moj mane, po të i kështi, moj mane. Do të bëj magji, moj mane, do të bëj. E kuptor, me pak modifikime mundi që bërë superstar, si vla jotës. Bukur. Po, për të ngrënë, që do hapële? Po ti qa këngë e këtë famshme? Unë qa këngë e kam famshme si një lindri tur zbriti lartë në qenë shkoj që të rjeti o more o baba të mori. Është këngë shumë e bukur. Pati, këtë gjuar. Dë male, një dhe në mali, në një na, të me të por, dy vëlezër, dorë për dorë, një le pa, për në kuror, heja o shokujnë, të
Të kemi pritur ti pse mënja ka qim rëzit. O Yli, Yli, o Yli. O Yli, nuk ishte e Yllit kjo, kjo është Kozmatushi. E di kjo është Kozmajt, po ne bëjmë plagjatura midis mish, nuk ka problem. Shiko, tash e kuptove pse ka vetëm i tavolinë këtu lokali, se këtu kur këndon e merr gjithë lokalin marr. Çfarë do hamë gjë? Shiko, ose Lele, rrofsh plak je i mod, na kënaqje sot, hec. Po pse se ne do një gjë? Hajde put shik se. Jo, jo, s'ka nevojë. Vla, hajde plak, puzemi këtu. Mos mos e puth o plak se të major. Këçi të paça. Edhe un. Hajde. Miru pa. Ruaç. A thash? A thash mos e puth se të major. Vë, vë, vë. Gjithë jetën më ruaç. Gjithë jetën më ruaç. Më ruaç sa. Oh. Ika mirë. Shiko. A thash mos e puthet, e? Jam shumë i lodhur unë. Je i lodhur. Shiko, tash i kam i porosim, me që me gjithë bëre foto, kam i gocë stezje që të ka fiksim. Është nga Lezhë. Do oh, jam i lodhur. Ja çafsh mu. Hajde ke shtëpia ime që të copa, pusho sa të vi ajo. Pusho një orë. Po pusho. Hajde, hajde ikim ke shtëpia. Fa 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 pecet, erdhëm ke shtëpia. Shiko tash, këtu është dhoma. E smërzitur çikë sa të vi çik gocë stezje se ja do të marrën telefon. Ajt. Tefta. Ha, ku je? Se ka shpat. O shpat, sa shpet zuhur më plek. Ska gjë. Ku je, moj? Ku je me së popret shpati? Egi, ti e fan si a qëmëndur e shpat kasapit. Do të mbulloj zemër, apo... Herdi shpati, ka marrë nga Lezhë me vrap. E di, më e di, kjarë, kjarë di orë me vonesë. Po, më vonoj furgoni. Ska gjë, shiko shpati, i thash ka ardhë gotë. Qëtë, qëtësonë, qëtësonë. Aje, jela. Gjitha i kam bëj, kam bëj në furgon bilës. Qik parfume, qik parfume, se tjera djerës. Vëtë më të s'kam bëgeni në qikët e. Ha, ha. Ti plak nuk do, ti do aqe, po hajt. Dhe ma filmo këtë moment. E? Ma filmo këtë moment. Qëtë somo? E. Që ka si bashkim ali balin këtë vetë? Sa mirë njohë të nga mrapën. Mos. Shqit që për kryes. Shqit që kryes. Nuk në ngopëm duke. Po dirë ta një vetë mulla që i kipa, që i kipa. E, është ajo që thash. Qeco, qeco, do ka lënë mirë bashkë. Qeco. Hajde, hajde. Po që ke vojë bukë. Do ka lënë mirë bashkë. Do ka lënë mirë bashkë. Deri i kime kratë, deri i kime kratë. Sto, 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 mi prezim gjitha aktorët, po t'ik shpati, po t'ik, hajtë, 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 një të gjithë në skenë. Një duar trokinje për të gjithë, anë panë shkonë të ta skjera. Hajde, ullu një të gjithë aty, ullu shpatë bashkë me aktorët. O saro të vish, ditën e verës, kur mama që i këndon me kitare, kur në shes do ule qithë demokratët, dërsa velia i feston në dritare. O saro të vish, ditën e verës, dhe pse me hale këndoj me kitare, lek në gjep nuk kemi, po s'ka problem, një gotra ki ose fërnec e kemi qare. O saro të vish,
vish ditën e verës, kur mama që këndon në tritare. Una ty do ulem për ty mendoj, këngën e parit këndoj me gitare. Zonja dhe zotri, kishtë e të plekti, edhe për sot ne takojemi të shturën e arqëve në ekranin e televizionin Flanderi. Atere, kalof që i stavë.